așa te iei, hai să-ți... Ai tu ce ai să fac că mi-ai dat printr-o tietră? Mm. E, pot așa, pe ce? E zgoti shumë, bile, dhe dhe... Që të menu? E, zemra, bubi. Ka mërmalli për motë. Tuk i zel, tuk i zel. Jok, jok. Ka pjo është a juve të dhe Monika, në që po mërzita një për fëmijët e juj. O, ta hagjeme. është një sanë që më prejkë shumë. Ka mërmalli për nipin, e? Tana ka pak. Po një mërit me njerëk. Përni me, a? A, po se që i ka me kukaj. Se në matë voglën të jo. Po mërë, e tjetra së në duhet. Alba me pasë në matë. E kërë, kusha Alba? Alba. Se një ufim. Edhe për çato jam shumë e vërt. Edhe për çato vetbesimi jam u ka rrit shumë se nashta nëse i kisha pas krejtësinë të njëjtën tëm, se kisha pas çatë vetbesim, çatë guxim që e kam. Se shtylla e një fëmijë është mas pari nëna vet. Që e mon një fëmijë, tani vjen baba. Normal që baba është gjithçka, ama nona është një herë që e mon fëmijën. Pse thoi nona është që ajo që i mbledh krejt fëmijët në sufër edhen. E për që ato kërë kumë pot jamunikën edhe ty shumë jamunikë shto. Edhe për që ato e kom një pengë një të në temë se thomë nëse njëse mas njëse runë e martona. Edhe bëj fëmi, edhe milion fëmi të mi, aden, që ka bërë nëna jam, zdi, smuj me paramenu jetën tam gjashtu, edhe për që ato e kom shumë një frik jetën tam nëse e gjoni njëri, martona edhe nuk kom shka në fati me to, diri në fund, aden. Fëmi të të i ki? Po, normal, ama është ndryshe kur i rritë të vetë. Kemi rritë vetë? Normal, i shala. Edhe dhe burë, ti kemi i rritë. Ama që të situata më prekin shumë ekstrem, zdi psa. Ashtë i drejta ju të më konë në kërë të situata dhe së kej edhe me kajtë edhe më shprejë. Kur të ki, kur të ki rritën e mirë që më është më shprejë. Apeshe të ka në dinje vetë me thonë që të senë, dhe pëse është rranë, ashtë të më shprejë. Kur i kom pa dje këto dyja, shumë zore ku majtë vetën. Folqet ma vetë, më nëkë, tira parë. Se din mërëna kërkusha dhe s'kom qef as me ditë ata. Se këtu senet ti marim për dopsi, Monikë. Për ty mos tani ti kush qysh ta ke merë, ti këtu je për tjetër kam për vetën tane. Normal. Unë jam për qato jam shumë e fort në këtë jetë. Aden në kom shimë shpërnime, shumë e kom problem mu qëllë me një njëre. Ekstrem. Amo, kur të shprejna, kur e... Kër e fitoj besimin të dikosh është këtë ndrysha. Beson që të ndjenjë mati se kumë posa din, me menu, po kurina këto, kur janë njësë ato një, për shamull ti të fotë për qik, kjo të për qik, blero për qikën e vetë adin, të isha që së qëfa një arë s'ka adin, që i dojnë fëmite vetë dhe apat sa apat ki qef, bre, s'po di, gjithë dhe ditë kumë një ty të e përmend qikën ose këta. Par që ato të kumë thonë, beson që qika jote është krenar me ty edhe me ty, se jeta ka për një me shumë sfida.
është shumë e vërtet. Kërkush se kena jetën lule drita den, është jetëa si kuhar, njëherë e kishi, njëherë e ki borë, njëherë e ki me djelë, njëherë e vrantë. E që shtu ka me shku, po, a jetë bëtë fort e matë fort normal. Unë mendoj që ku një njëri vunë mas shumëti, është për një arsye se Zoti do me të përbalu e me të tregu se sa e fort je. Shumë e vërtet. E që do që tje që e di që të dhëmë zemër, po prapi e fort e nuk e qdor nga vetja dhe ajo ka rëndësi. Se tjerët e kanë shumë këllaj noshta me e qdor edhe si nana, jo krejt nanat, po ka dhe nana që se përbaloj njetën edhe është arsye atyre. Se zdo e kuptojmë kur në është, pa jetë më më të fort, edhe ti fëmi sta një ditë zdo jam përshkur. Se do thesha të barën që dikush tjetër s'ka mujtë një e fort. Për në je këtu me të rëgu forcën të amë. Edhe ti ka dërsa e krenore dushmukon në rritë vitën, përsh amë ku kim rritë. Gjeth jam. E di që i amë ku kim rritë. Jën Big Brother VIP Kosovo, për shumë, ka që e furt për dhe besimi ki, ka i tjerë që ata të normal. Kur të mosin argonësën tonë, ata nuk e dinë suri, nuk e dinë që fa njënja ki, për shumë, se s'njëllë. A për që ato s'kom nga vojmë i akalëzu këty, në ata më menojnë që ka dojnë, s'ka lidhje, s'po më interesan, mendimi dikuj tjetër. A mon, normal që kom e bo sullëm vetë mbrojtja, për vetën të ama. Për më të fortin këtu menojnë që është ma i dobti, se pa. Kujtajnë, kështu të mbëjnë këtu, se e din shumë mirë se kush është i forti e kush është i dobti. A i që menojnë që i forti është i dobti, është i dobti vetë. Po s'mundet me përbalu dhe thëtë, no, ti e thëtë, ti s'ke asë i gjatë, ti s'ke inteligencë, ti s'ke moral, ti s'ke këtë, ti s'ke atë. Po në reality janë atë që se kanë.